Ta them tash bindjen time politike, për mu jam që Albin Kurti të jetë shumë më shumë kryeministër se sa Glauk Konjufca. Albin Kurti është më i përgjegjshëm politikisht se sa Pse? Glauk. Do ta argumentoj gjatë kohës, veç edhe do të mirrem pak edhe me kontradiktat e presidentes kur tha që ja ka dhënë për shkak se tha kanë dëshmuar që kanë gjasa më të mëdha, me që nuk ishte kandidat tjetër, kanë dëshmuar, tha, që kanë gjasa më të mëdha me kandidatin e tyre, mirë po këtë pretendim të presidentes e rrëzon më njëherë vet Albin Kurti, i cili thotë që i kemi 56 numra dhe nuk ka shans teorike që të kemi marrëveshje me subjekte Publikisht. tjera. Publikisht, pra do thotë arsyetimi institucional dhe arsyetimi procedural i presidentes rrëzohet politikisht nga vet subjekti politik të cilin ajo e mandaton. Para se të merrej vendimin për të para se të merrej vendimin. E tha Kurti. E tha Kurti, do të këto janë 56 vota. Këto pata për qëllim që t'i vënë spikam këto kontradikta Edhe një herë, po, politike lutem, po. për të vënë spikam këto kontradikta politike të presidentes dhe televizjes Vetëvendosje për të kuptuar lojën e cila po luhet dhe që e tëra është në funksion të agjendës elektorale dhe të justifikimit para opinionit, sepse më pastaj edhe arsyetimi i presidentes ishte i njëjtë me televizjes Vetëvendosjes se Kosovës i nevojitet një buxhet.